Mirë mëngjes, po ju prisja. Mirë se erdhët në ABC në mëngjesit. Edhe këtë të martë, data shënon në 10 maj 2022. Jemi saktë që mos bëj gabime me datat, ndonë se datat janë shumë të rëndësishme. Dhe duke filluar nga ky moment, deri në orën 11, do jeni me mua dhe gjithçka që kemi përgatitur për ditën e sotme në ABC në mëngjesit. Temperaturat janë ulur pak sa, jo shumë, diku tek 2-3 gradë më pak se ditën e djeshme, ama nga dreka parashikohet që të ketë rreshtje shiu, kështu që çadrat me vete, pavarësisht që në këto momente jashtë në kryeqytet të paktën këtu në Tiranë, dielli shndrin. Keni parasysh këtë këshill se do t'ju duhet. Ndërkohë, vetëm pas pak unë do të shkoj tek këndi i gatimit, ku është Florenca e cila sigurisht po mpretet, do të sjell recetat e saj për ditën e sotme. Kemi një të kripur e një të ëmbël, ju siguroj që do të jenë shumë të mira dhe zgjidhje shumë e mirë për drekën tuaj, nëse akoma nuk i keni vënë emrin drekës asaj çfarë doni të gatuani ditën e sotme. Më pas, pas Florencës do të jemi me të ftuarit tan ditën e sotme. Mentor Aziri do jetë via Skype për të folur pak për këngën e tij më të re, e cila i dedikohet në fakt edhe luftës në Ukrainë, Lament for Ukraine, në flasim pak me të për këtë projekt të ri në gjuhën angleze, sigurisht një bashkëpunim i tij me artist irlandez, kënga aktuale, pra kjo që po flasim, është një ndër hitet më dëgjuara në Irlandë sot për sot, kështu që do flasim pak me mentorin për këtë rrugtim të kësaj këngë dhe nevojën për të bërë një këngë të tillë, e cila është një anthem, le ta quajmë kështu, i luftës në Ukrainë. Ndërkohë, më pas, pas mentorit, do të jemi me një vajzë e cila është shumë e talentuar dhe është artizani. Ju e dini, unë artizanit e dua shumë dhe gjithmonë ju krijoj hapësira në program, sepse mendoj që është puna më e pastër, është puna më me djerës që bëhet sot për sot në Shqipëri. Ajo do të vijë, do të atëregoj në fakt se si funksionon, pra, kur duam të bëjmë dhurata, si të mos përsa i përket pjesës dhuratave, dedikuar jo partnerve, po gjinisë së kundërt, po që të mos keq kuptohemi. Pra, do mësojmë sot se çfarë duhet t'i dhurojmë mikut apo mikeshës tonë pa u keq kuptuar, dhe çfarë mund t'i dhurojmë, pra sigurisht partnerve tanë të jetës, ose dhe jo, xhamem, nuk i diet. Kështu që kemi sot shumë për t'ju thënë e për t'ju treguar, dhe vërtet kemi përgatitur një emision i cili unë mendoj që do t'ju mbaj këtu në ABC deri në orën 11, pa diskutim. Tani, më lejoni të çohem, të marr gjërat që më takojnë dhe të shkoj te Florenca, e cila po më pret. Florencë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba. Javë të mbar. Faleminderit. Mirëmëngjes Amvisa. Sot nis për ty? Po. Kështu që sot unë ju si kaluat Alban? U, mrekulli. Mirë. Mrekulli, juve si kaluat? Mirë shumë. Më than në break të detit, më than. Afër detit, afër mbretit, afër detit, afër mbretit. E kanë thënë, çfarë kanë thënë të moçmit? Që s'ka dalë. E vërtet, të gjitha janë me vlerë, të gjitha kanë dalë. Tani Florenca do të sjell dy receta. Unë i thash pak më përpara që është një e kripur, po, një ëmbël. Po. Njëra është shumë e thjesht, tjetra është e thjesht, por është pak impenjative. Ka pak punë. Ka pak punë. Okay. Receta parë që do bëjmë, do ta fusim në fur, është tavë kremoze me patate. Tavë kremoze me patate. Do më thënë, e kuptoni vetë që kremi bëhet nga bilmetra, po, se i kemi këtu në tryes, pastaj pjesa e tavës sigurisht ka patate. Një ndër recetat më të thjeshta, por plotëshie. Do më jepni pak grafike një lutëm? Të shoh pak përbërësit e cilët ju nevojitën për të realizuar recetën e parë, që është tavë kremoze me patate. T'ju themi përbërësit, ja të kjanë përbërësit. Atëherë, tavë kremoze me patate. Për realizimin e kësaj recete, do ju duhet që të keni në tryes gati 1 kg patate, të cilat duhet jenë të zira pa diskutim, 1 litër qumësht, 1 lugë miell, 100 gram krem djathi, 100 gram parmigiano, 100 gram gjalp, 1 kokërvez, pak arë moskat, krip dhe piper. Do më thënë, në pamje të parë, nga përbërësi që unë lexoj, duket si një lloj beshameli, por nuk është beshamel se ka edhe përbërës të tjerë. Po, por ama, sepse beshameli gatuhet dhe bëhet kremos, pastaj hidhet në gatim. Kurse kjo nuk do gatuhet, do hidhet si për patateve dhe do futet në furë. Pastaj edhe krem djathë beshameli nuk ka. Jo, pra. Kështu që prandaj po them janë element pak të ndryshëm. Okej, nisim. Atëherë fillojmë me prerjen e patateve. Të lutem atë tavën që kam lyer me gjalp, më afro këtu pranë. Të hafa në gjalpë. Po, patate do t'i presim në formë rrethore. Patatet për para unë i kam zirë, sepse ashtu duhen. Duhet jenë të zira. Duhet jenë të zira. Po, në që statë të zira, të zira shumë, apo vetëm pak? Po ja, që të mos i prishet formë. Ok, pra jo shumë. Po.
edhe do t'i shtrojmë me radhë në tavë. Jo si për pure. Jo. Ja mirë këtu. Ja, shtu, po shumë. Kur po thoja datën, për një moment harrova që ishim në maj. Në maj, sa i bukur është maj. Shumë i bukur është, po... I qikë si këshu, si... Si. Te ka njohë s'ka qënë për maj dhe i tani, në fakt, me motin, duat të them. Nuk e di, në plazh ishte një mrekulli. Ishte shumë e mirë. Koha. Po të dyja ditët? Po të dyja ditët. Po më falë, sikur në një plazh kemi qënë, po dita e dytë sikur ishte e mirë. Jo, jo, po jo, shi nuk ra, ishte pak e vrejnë, po unë dola nga ora 10, 11 dola për plazh, ishte shumë e mirë. Atër, do them të drejtë në atë orë, kam qënë në gjumë. E, pra. Kompesojmë gjumin e mungesën e gjumin gjatë javës, e kompesojmë në fund javë. Bëjmë një shtres pra me patate. Po. Në qofë se do keni një tavë më të vogël, bëni dy shtresa me patate. Nuk është e thënë që... Edhe kjo që është zjerë pak më shumë, s'ka që nuk në prish në një punë. Nuk e di pse këto patatet nga në jërë kjo si përfaqja ju shkëputet. Nuk e di ju shloj patates. Kam përshtypjen ka të bëj me varietetet. Po, pikëri se ja dhe aty ku janë në tavë ndryshon gjyra. Janë ndryshe. Kjo këtu për shumëll është tjetër. Po. Loj varieteti. Po. Kjo është tjetër. Po. Dhe ndryshojnë vërtetën edhe në shije. Jo, sigurisht. Po është patate mirë, sepse nuk e ka atë si përfaqen si të trungu i pemës. Se kur është patatja e til... Si kjo këtu për shumëll. Jo, jo, jo. Kjo është pak e lodhur. Jo, jo, jo. Nuk është e lodhur? Jo. Ma më gjanë pak e lodhur. Po, na doli ndonjë, do t'a tregoj. Si trungu pëjmës që ka atë shënjën që tregon vitet, sa i vjetër është, ato patatet si janë të mira. Oke. A është të vërtej që patatet e shpijet të mos i lejojmë që t'i dalin ato sythat kërë kemi në shpijet? Po, po, po e është bërgati për të mbirë, për të shtuar. Thonë edhe është toksike në ato nëndës. Po, edhe qepa. Mosë hane. Ti vendosin si pas dëshirës ku të gjenë dhënd bosh, sepse aty do depërtoj kremi që do hedhim sipër, qumshi do me thënë. Kremi me qumësht? Po, është një tapë shumë e thjeshtë e mirë dhe është e shishme, edhe fëmijët me dëshirë do të konsumoj një tapë si kjo. Pse jo? Arat do në duen për pastaj? Arat jo nuk janë për këtë recetë, kam lënë janë për pastaj. Një, s'ka që. Nuk ka problem. Atëherë, ti largohu në këto? Pra, patatet i kemi zjerë dhe i kemi vendosur, kështu, duke i prerë feta, kemi bërë një shtres në patate në tavë. Dhe gjatë zjerës, unë i kam hedhur krip. Tani do të marë qumshi. Dhe hedhë qumshi direkt, tani? Po, jo do të apërzi. Në regu. Atëherë, të të sjellë pak për bërësit unë ty? Po. Kremin e djathit, vezën, Parmigjani është për në fund, kam për shtype nënë, apo jo, për të ashtuar në fund? Po, për në fund. Mjellëj? Po. Se ka dy lukë mjellë? Atere, të parën gjë që do bëjt, do hedhë mjellin. Oke. Që ta përzjej, mos në bëhet topa. Do hedhë është qumshti në mjellë? Po, edhe do të hedhë edhe aty pastaj. Po, aty. Unë këshu e bëjë, Alban. Po, edhe ne du të bëjmë si që bëjmë ti. Po, pra. Ja më e sigur, shiko si tretet? Shumë mirë. Kjo e viton... Kokrizat. Kokrizat. Shumë mirë. Një teknik ndryshe. Po. Të vësh trurin... Teknika mbise, praktikisht. Të vësh trurin në punë. Jo, shumë mirë. Êshtë e rëndësishme se të vësh trurin në punë. Po. Êshtë shumë e rëndësishme. Shiko, sepse në qovë se mjellin do të kisha hedhur avash-avash në qumësh, nuk do të kontrolloja do të me lukë si që kontrolloj këtu. Jo, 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 shumë okej, kjo është në mënyrë shumë e mirë për të patur nëmë kontrolë. Po, pra? Pra, këtu nuk bëhen, ja, shikojeni, nuk bënë ato topfat. Asë një top. Tani më duhet të ra vezën, edhe vezën po e ra këtu, që mos të gjimoj në për qumësh. Që është kërkej një litë qumës aty dhe pas taj ki pak për bërës të tjerë. Këshu që, ja, edhe vezë, prakticiteti është mbreti
jetës. Patjetër. Edhim edhe kremin e djathit, ky s'kishte nevojë për të rrahur, se e rrafim këtu. E rrahim, e kapim atë. Po, atë e kapim. Unë them përdor një tel, se kap në kollaj. Jo, jo, po patjetër. E kap në përqumësht. Mi largo këto. Do me thënë, një litër shumë. Havin e mjellit kisha unë. Dy lukë mjell, sigurisht një kokër vezë dhe kremin e djathit. Po. I kemi futur këtu brënda, do hedhim pa kryp të kjo masa. Po, po paka masë, i keni hedhur dhe patates. Po, po. Dhe kanë dha me andisa duhet këpshima. I hodha masën që do qumshi. Po. Të hedhim pak piper, se do t'i hedhim edhe sipër, po edhe brënda që do depërtoj poshtë. Do të hedhe dhe pak djath parmegjano, që të bëjë një lidhje. Edhe pak arë moskat. Dhe arën moskat. Hidhe Alban, ti kapin ato duart e tua të gjën e vokër. Të gjishta si salqiqe, po e kapin do të, po e kapin. Mjafton se do t'i edhin pasaj edhe pak sipër. Kjo është... Shukurit. Si ku këtë junë... Mos harrojmë gjalpin. Limë thojmë shësh kjo. Aman. Ti edhim gjalpin. Gjalpin do e hedhim direkt patatet, a? Po, patatet. Jo atje në përmësit. Jo, do hedhim dhe pastaj. Do hedhim dhe atje? Po. Dhe atje dhe këtej? Po, po. Edhe këtej dhe andej? Dhe këtej dhe andej. Ajde. Gjusë më në andej ishte në 100 gram gjalp, gjusë më në andej, gjusë më këtej. E të avën të lyrë me gjalp? Po, pse edhe shumë mirë, thash se kishte në i problem. Jo, që të thejmë unë i shkretë, së të ma zhjo. Dhe më bushi me, o, kjo pëhet e mi, kjo më pikset. Edhe patatet zjej. Që të zjejnë ma, ato do bënë këshu, do në gjitën me njëra tjetën, bërë shumë e mirë. Mjafton. Po pëse? Sa friqe e ke, Alban. Po nuk duhet, gjithë shka me kararë, Fjorenza. Po ju më në 100 gram gjalp, nuk është shumë, Alban. Jo, ka, nuk është se s'ka. Mirë, dakord, dakord. Nuk të më gjë. Sa friqe ka, gjalpin. Gjdo gjë cila është e tepërt, nuk bën mirë. Po a që ka masën, more? Po mimi që s'bët nga, mi t'ja heqim i qikës. T'ja heqim, po, po. Tani, hedhim dhe piper, ta këtë këshu se e pas kam ters. Mirë, hedhe dhe piper. Edhe piper, të edhim dhe pak arë moskat, po. Dhe ta bështi këta arë moskat, se hepe te... Po, e bëjon. Mos më bia të brënda, lima. Sa të vogële kanë përë. Po, hëpra, do të marim i këshu një gjithë më të madhe. Ose marim arë moskat të bluar, se ka të bluar. Të bluar, po. Më kollaj. Po, pra, po. Okej. Dhe tani, të ndëruar miqtë e mi, ja të kështava, dhe të ta vendosim. Në furë, në sa gradë të vendosim? Në 180 gradë, edhe për 25 minuta, 20 minuta bëhet. I kemi në? I kemi, kemi. Okej. Vetëm hapi që këtë. Pa tjetër. Urdhra, Alban. Me kujtes. Au, u dojgja. U dojgje pak, s'ka që. S'ka që. Dhe kështu kemi vendosur recetën e parë në furë. Një tavë, kremoze, shumë e mirë, e thjesht për të realizuar si që pat, e shishme po e po, por mbi të gjitha është një nga ato tavat të cilat në fund, do të kuptoni vetë, kam përshtypjen e keni krijuar idenë që tani, por në fund, kur ajo të piqet, do jetë mpiksur, edhe do të alëm që të ftohet, sigurisht. Por mirë është të shërbehet e ngrot për të konsumuar. Ashtu, po mirë, jo e ngrot një ngrot, jo e ngrot që të digjesh, jo. Jo që të digjesh. Se nuk e shijon, po tjetë e ngrot, pastaj. Se po do të digjesh. Për normal, pastaj, nuk shijon të bjen dhëmbët. Po. Tjekë dhëmbët, se gjuhën po e po. Shtu që është një ndër ato recetat të cire të realisht duhet ta konsumone e ta boni në shpip, se jo. Do me jepë një dhe njëherë grafikën, një lutëm. Do me jepë një dhe njëherë për bërësit e kësajtave, tja përsëris ambisave që janë duke në ndjekur në këto momente. Pra, Florenca sot ka vendosur të hapë si parin e kësajave të guzhinës me një tavë kremoze me patate. Për realizimin e saj, janë përdoru 1 kg patate, të cilat më përpara janë zjerë, ju deri në pikën e bërjes së patateve totalisht, pra të zjerë totalisht gati për pure, por më pak. Gjithsesi, përveç kësaj, është përdorur 1 litër qumësht, 1 lugë mjell, 100 gram krem djathi, 100 gram parmigiano, 100 gram gjalp, 1 kokër vez, arë moskat, kryp dhe piper.
Të gjithë procesin, Florenca e ka shoqëruar në ekran, pra duke shpjeguar gjithçka, ju do keni mundësi sigurisht, nëse e keni humbur këtë pjesë të programit tanë, ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, megjithatë, pak më vonë, kur të rikthehemi, se duhet të shkojmë të shohim ofertën që ka Top Shop për ne sot, pak më vonë sigurisht do të keni mundësin të ja u risjellim edhe njëherë në vëmendje, kështu që nuk do të humbisni asnjë element të kësaj recete. Ne pastaj kemi një ëmbëlsirë. Po. Me lule shtrydhë dhe shumë. Është shumë e mirë dhe ajo. Shumë e mirë. Por, për para kësaj recete me lule shtrydhë që kemi për t'ju servirur, kemi një tjetër element shumë të rëndësishëm dhe shumë të mirë për t'ju servirur, që është oferta nga Top Shop. Kështu që do ta ndjekim ofertën, pastaj do të rikthehemi e do të realizojmë së bashku një ëmbëlsirë me lule shtrydhë që është për të lëpirë gishtat. Ju premtoj për këtë.